Ulja e temperaturave ka rritur numrin e pacientëve të vegjër të prekur nga viroza testinës në pediatrinë e Durrësit. Mjeku pediatër Fatmir Shaini tha për televizionin tonë se simptomat e virozës thinore shprehen kryesisht me koll, të shtima dhe rruf, duke nënvizuar faktin se rastet janë shtim në krahasim me një vit më përpara. Kohët e fundit, krahasuar me vitin e mëparshëm, këto ndryshime kanë sjellë ndryshime të shprehura tashmë të kjo gjendje shëndetësore e këtij kontingjenti fëmijësh, dhe që shprehen kryesisht me të shtima, me rruf, me temperaturë, me koll, koll me sekrecione, mandje deri në gjendje të rënduar si që janë bronkiolitet, bronkitet dhe mund të shigjohen deri në inflamacionet e rrugëve të poshtë respiratore, që e krahasuar thashë me vitin e kaluar janë raste të shtuara. Por që neve i dim, i njohim, jemi të përgatitur për këtë punë dhe janë marrë masat. Shaini tha se numri i pacientëve që shtrohen në pediatri shkon në një mesatare nga 110 në 130 në ditë. Në urgjencën tonë pediatrike, kryesisht numri i shtrimeve mesatare shkon nga 110 deri në 130 në disa raste, edhe më shumë, që kemi 4 edhe 150 raste të vizituar në 24 orë, kur dominanca e këtyre të shtruarve ka qenë kryesisht çrregullimet respiratore ose çrregullimet që ne i thoshim, i themi ne këto, pra e thënë termin e përgjithshëm viroz ose grip. Mjeku gjithashtu bëri një apel për prindrit që të tregojnë kujdes me fëmijët që në ditën e dytë, ku ata shfaqin simptomat, dhe të bëjnë vaksinën antigrip. Prandaj u themi familjarëve që të kenë shumë kujdes në këto gjendje, pas ditës dytë ose tretës, kur fëmija i shfaq këto fenomene, të drejtohen kryesisht ke mjeku i familjes, pasi ai është baza e mjekësisë. Unë bëj një thirrje. Ja bëj me shpirt, ja bëj si mjek, ja bëj si prind, ja bëj si gjysh, mereni si të doni. Por një gjë, kujdesuni për fëmijët tuaj. Kujdesuni për shëndetin tuaj. Një fëmijë shëndosh në shtëpi, e shëndosh gjithë familja. Një i smur në shtëpi, populli thot është e smur gjithë familja. Atëherë le të qëndrojmë pse e thani. Le ta kemi parasysh. Dhe kërkoj që mundësisht ne i kemi mundësit potencialin 100% tashme. Bëni vaksinën antigrip. Për shkak të luatjeve të temperaturave, Spitali Pediatrik Durrës është duke u përballur me një fluks vizitash.